Të nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 15 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Në minutat në vazhdim do të njohim informacionet kryesore të ditës. Presidentja Osmani dhe kryeministri Kurti presin sot në takim ndihmës sekretaren e Shteteve të Bashkuara të Amerikës për çështje evropiane dhe euroaziatike Karen Dunford dhe zëvendës ndihmës sekretarin për çështje evropiane dhe euroaziatike Gabriel Escobar. Në njoftimin e presidencës, thuhet se takimi do qëllohet në orën 17:00, derisa takimi në mes të kryeministrit Kurti dhe zyrtarëve të lartë amerikan do të zhvillohet në orën 18:00. Prishtina është ndalesa e parë ndihmës sekretares Dunford pas kryeqendrës kosovare, ku do të zhvillohet takime me krerët shtetëror. Dunford do të vazhdoj udhëtimin e saj në Serbi, pastaj në Bosnjë-Hercegovinë, Maqedoni të Veriut, Shqipëri e në Maltë të Zi. Dunford pritet të falenderoj Kosovën për strehimin e afganëve dhe ukrainasve, do të inkurajoj punën për reformat për konsolidimin demokratik dhe integrimin në institucionet evropiane dhe euroatlantike, dhe do të shqyrtoj perspektivat për përparim në dialogun e mbështetur nga SBA të lehtësuar nga BE me Serbin drejt një marrëveshjeje për marrëdhënie të normalizuara e të përqendruara në njohjen reciproke. Në ditën kur në Kosovë po qëndrojnë zyrtarët e lartë amerikan, kryeministri Kurti pritet në takim ambasadorit e vendeve të Quintit dhe shefin e zyres së Bashkimit Evropian në Kosovë. Gjatë këtij takimi është folur për procesin e dialogut ndërmjet Kosovës dhe Serbisë, për çka qeveria e Kosovës angazhohet për një dialog parimor drejt një marrëveshjeje ligjërisht të obligueshme në qendër të së cilës është njohja reciproke. Në njoftimin e qeverisë thuhet se gjatë takimit të kryeministrit Kurti me ambasadorët e shteteve të Quintit është diskutuar për zhvillimet politike në vend dhe situatën politike në rajon. Dy muaj pas fillimit të pushtimit dhe agresionit të paprovokuar ushtarak rus kundër Ukrainës, nevoja për bashkërendim të qëndrimeve dhe të veprimeve të botës demokratike kundrejt Federatës Ruse mbetet e domosdoshme, thuhet në njoftimin e kryeministrisë. Vizita e zyrtarëve të lartë amerikanë në Kosovë po vlerësohet se e të rëndësishme. Analisti politik Artan Muhaxhiri thanë se kjo vizitë tregon vazhdimsinë e interesit amerikan ndaj Kosovës dhe këmbënguljen që të dinamizohet politika jashtme. Tutja i theksoi se agjenda amerikane në Ballkan është në përputhje të plotë me agjendën evropiane dhe ka të bëjë me përfundimin sa më të shpejtë të dialogut Kosovë-Serbi me arritjen e një marrëveshjeje. Ndjekim një pjesë të deklarimit të tij. Kjo është një vizit jashtëzakonisht e rëndësishme për arsyen kryesore që tregon vazhdimsin e interesit amerikan për rajonin tonë dhe për Kosovën në veçanti. Pra është me rëndësi që ka çdo, pothuajse çdo dy javë kemi vizita të përfaqësuesve të rëndësishëm të administratës amerikane, edhe posaçërisht në një kohë shumë delikate të luftës në Ukrainë, e administrata amerikane gjen kohë, gjen mundësi dhe ka vullnet politik që të vinë në Kosovë dhe të takohet me liderët kosovar. Kjo të regon qartë që shteti amerikan ka një interes politik për Kosovën edhe natyrisht që është domosdoshmëri, është obligim kështu pa asnjë dilemë edhe i liderëve politik kosovar, presidentes Osmani, kryeministit Kurti, por edhe përfaqësuesve opozitar që të reagojnë, që të reflektojnë dhe këtyre vizitave edhe të shfrytëzojnë maksimalisht këtë privilegj politik. Presidenti aktual francez Emmanuel Macron ka siguruar një mandat të dytë me 58% të votave, duke e mposhtur rivalen Marine Le Pen me rreth 16% më shumë. Fitorja i jep atij një mandat të dytë 5-vjeçar në detyrë, duke shënuar herën e parë në 20 vjet që një president francez fiton një mandat tjetër në detyrë. Emmanuel Macron mund dy me letësi rivalen e ekstremit të djathtë Marine Le Pen të dielën duke ndaluar kështu një tërmet politik për Evropën, por ka pranuar pakënaqësi për mandatin e tij të parë duke premtuar se do të mundohet ta korrigjoj.
Bështetësit e tij shpërthyen nga gëzimi ndërsa rezultatet u shfaqen në ekranin gjigant në parkun Champ de Mars pranë kullës Eiffel. Udhëheqësit në Berlin, Bruxelles, Londër dhe më gjerë e mirë pritën fitoren e tij ndaj nacionalistës dhe euroskeptikës Le Pen. Me 97% të votave të numëruara, Macron ishte në rrugën e duhur për 57.4% të votave. Por në fjalimin e tij të fitores, ai pranoi se shumë kishin votuar vetëm për ta mbajtur Le Pen jashtë dhe ai premtoi të trajtojnë ndjenjat e shumë francezëve se standardet e tyre të jetesës po bien. Une majorité shumë në këtë vend votuan për muaj, jo sepse mbështesin idetë mia, por për të mbajtur jashtë ata të së djathtës ekstreme. Unë dua t'i falenderoj ata dhe e di se u detyrohëm atyre në vitet në vjem. Marie Le Pen, e cila në një fazë të fushatës kishte lënë pas Macron, me vetëm disa pikë në sondazhet e opinionit, pranoi shpejt humbjen, por ajo u zotua të vazhdoj luftën me zgjedhjet parlamentare në qershor. Unë kur nuk do t'i braktis francezët, u ka thënë ajo mbështetësve që po brohërisnin emrin e saj. Presidentin Macron e pret një periudhë vështirë në një vend me ndarje të forta politike që kanë gjerë në shesh paknaqësit ku partitë radikale fituan shumë vota në zgjedhje. Shumë presin që protestat në rrugë, të cilat dëmtuan një pjesë të mandatit të tij të parë, të shpërthejnë përsëri, ndërsa ai vazhdon me reformat pro-biznesit. Jashtë Francës, fitoria e Macron u përshëndet si një pushim nga trendet politike që kanë tronditur botën vitet e fundit, duke nisur nga dalja e Britanisë nga Bashkimi Evropian, zgjedhja Donald Trump më 2016 dhe ngritja e një brezi të ri liderësh nacionalist. Me njerë pas daljes e rezultateve të para preliminare, ku thuet se Emmanuel Macron ka fituar mbi 58% të votave për të drejtuar Francën edhe për një mandat, përfaqësuesit e institucioneve të Kosovës e kanë uruar presidentin francez. Prezidenti i vendit Vjosa Osmani, përmes një postimi në rrjetin social Twitter, ka shkruar se e uron prezidentin Macron për rizgjedhjen dhe se i gëzohet për forcimit të bashkëpunimit të thellimit të marrëdhënieve të shkëlqyera. Ndërsa kryeministri Albin Kurti ka uruar Emmanuel Macronin duke deklaruar se Macron është një shpresë mbi frikën dhe një shans i ri për Francën që të ndihmoj të bashkoj Evropën në paqe, demokraci dhe solidaritet. Procesi gjyqësor ndaj shkrerëve të UÇK-s të cilët po mbahen në Hagë po zvaritet. Kështu ka vlerësuar avokati i akredituar nga gjykata speciale Artan Çekini, i cili ka adresuar kritikat ashpra në drejtim të prokurorisë për vonesa në dorëzimin e provave. Çekini thotë se prokuroria ka zhvilluar hetime edhe para themelimit të gjykatës, andaj kanë pasur kohë të mjaftueshme për finalizimin e hetimeve të tyre. Dura është duke u zvaritur, nuk ka pas nevoj që prokuroria të vonohet kaq shumë në dorëzimin e provave tek mbrojtja, sepse dihet se mbrojtja nuk mund të filloj hetimet e veta pa e marrë gjithë dosjen të cilën e ka në dispozicion prokuroria. Dihet se veprimet hetimore në rastet e dhomave specializuara janë zhvilluar edhe para se të themeluat vetë gjykata, po edhe pas e është aprovuar ligji, kështu që ata kanë pas mjaft kohë që t'i zhvillojnë të gjitha hetimet dhe në momentin kur ngritet akt akuza, mbrojtjes t'ia dorëzojnë të gjitha provat të cilat i ka në dispozicion, si ato shfajsuse edhe po ashtu edhe ato provat të cilat ata i konsiderojnë si fajsuse. Kështu që mos veprimi prokurorisë në kohën e duhur, këto vonesa po ndikojnë që procedurat zvarritet dhe të shkelet ai standardi kushtetus për gjykimin e një personi brenda afatit të arsyeshëm. Është arrestuar shoferi i veturës që dyshohet se e ka shkaktuar aksidentin e së dielës në rrugën Prishtinë-Fush-Kosovë,
ku pësoj lëndime të rënda një 20 vjeçare. I dyshuari që iku nga vendi i ngjarjes pas aksidentit të rënd është identifikuar gjatë mëngjesit të së hënës bashkë me automjetin e dëmtuar. Në raportin e policisë thuhet se fillimisht nga hetuesit është përcjell automjeti i dyshuar, derisa ka arritur në një autoservis në Çaglavic. Bëhet e ditur se pas përfundimit të procedurave të nevojshme policore, rasti do të përcjellet në bashkëndim me prokurorin e shtetit. Dogana e Kosovës ka njoftuar se ka hasur në 8.326 litra vaj motorik të kontrabanduar gjatë një bastisjeje në një depot të dyshuar për posedim të mallrave të kontrabanduara në periferi të komunës së Prishtinës. Në një komunikat për medje, bëhet e ditur se vaji kontrabanduar është me origjinë nga Irani dhe se vlera e këtij malli llogaritet mbi 10.000 euro. Lidhur me këtë rast, është njoftuar edhe Prokuroria Themelore në Prishtinë dhe nën udhëheqjen e prokurorit të rastit procedohet me kallëzim penal. Ndërkohë, Ministri i Shëndetësisë Rifat Latifi u prit sot në Ministrinë e Shëndetit dhe Kujdesit të Mbretërisë së Norvegjisë nga homologja e tij. Ministri Latifi falenderoi homologën norvegjeze për gjithë mbështetjen e ofruar nga shteti i saj për Kosovën dhe në veçanti për përkrahjen e ofruar për përballimin e pandemisë COVID-19. Ministri kosovar me këtë rast shpalosi planin strategjik të transformimit të shëndetësisë kosovare me thekse veçantë krijimin e qendrave të ekselencës, digitalizimin e sistemit shëndetësor, sistemin e edukimit dhe trajnimit të personelit shëndetësor. Të nërë shikuese, vazhdojmë këtë edicion të lajmeve me raportin 24 orësh të pandemisë COVID-19 në vendin tonë. Ministria Shëndetësisë, sipas të dhënave nga Instituti Kombëtar i Shëndetit Publik të Kosovës, informon se në 24 orë të fundit janë dhënë 17 doza të vaksinës kundër COVID-19. Nga 900 testime, 8 qytetarë kanë rezultuar pozitiv me virusin SARS-CoV-2. Sot janë shëruar 22 qytetarë, derisa numri i përgjithshëm i të shëruarve është 224.418. Në total, numri i rasteve aktive është 448. Ndërkohë, të dhënat e detajuara mund t'i gjeni në linkun e postuar në faqen zyrtare të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik. Shëbatri si ndihmë ushtarake për Ukrainën. Sekretari i Shtetit Anthony Blinken dhe sekretari i Mbrojtjes Lloyd Austin takuan presidentin Ukrainës Volodymyr Zelensky dhe zyrtarët e tjerë të lartë në Kiev të dielën vonë për t'u dhënë mbështetjen amerikane në luftën kundër pushtimit rus në Ukrainë. Duke bërë vizitën e parë zyrtare të shteteve të bashkuara në Ukrainë që nga agresioni rus 2 muaj më parë, krye diplomati amerikan dhe sekretari i tij mbrojtjes premtuan ndihmë shtesë ushtarake duke përfshirë armë të avancuara dhe një kthim të diplomatëve amerikan në Kiev. Në një vizit të krijuar për të treguar mbështetjen perëndimore, sekretari i shtetit Anthony Blinken dhe sekretari i mbrojtjes Lloyd Austin takuan presidentin Ukrainas Volodymyr Zelensky dhe zyrtarë të tjerë të lartë në Kiev të dielën vonë pas një udhëtimi me tren nga Polonia. Zyrtarët amerikanë thanë se sekretarët e kabinetit premtuan ndihmë të re me vlerë prej 713 milion dollarësh për qeverinë e Zelenskit dhe vendet e tjera në rajon që kanë frikë nga agresioni i mtejshëm rus. Takimi mes delegacionit amerikan dhe liderve ukrainas zgjati 3 orë ose më shumë se 2 fishi i kohës së caktuar. Kemi ardhur në përfundim se nuk e dim se si do të shpalosët pjesa tjetër e kësaj lufte, por ne e dim se një Ukrainë sovrane dhe e pavarur do të jetë shumë më gjatë se sa Vladimir Putin në skenë, dhe mbështetja jonë për Ukrainën do të vazhdoj deri sa të korim suksesin përfundimtar. Kurse sekretari amerikan i mbrojtjes Lloyd Austin ka deklaruar se hapi i parë për të fituar është të besosh se mund të fitosh dhe se ne besojmë se mund të fitojmë dhe ata mund të fitojnë nëse kanë pajisjet e duhura dhe mbështetjen e duhur. Shefi i Pentagonit shton se Zelensky ishte mirënjohës për gjithçka që SBA po bën, por është i fokusuar në ato që i nevojitet më pas për të qenë i suksesshëm. Për para vizitës së Blinken dhe Austin, zyrtarët Ukrajinas përpiluan një listë të armëve që nevojiten urgentisht nga shtetet e bashkuara, të tilla si sisteme antiraketore, sisteme kundrajrore, automjete të blinduara dhe tanke.
Shtetet e Bashkuara dhe aliatët e NATO-s kanë treguar gatishmërinë në rritje për të furnizuar me pajisje më të rënda dhe sisteme armësh më të avancuara. Britania ka premtuar të dërgojë automjete ushtarake dhe po shqyrton furnizimin me tanke britanike të Polonisë. Të nderuar shikues, ishte kjo të ora që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Faleminderit për vëmendje. Miru pafshim.